Çfarë është advokacia? Advokacia ndihmon njerëzit të flasin dhe të përfshihen në vendimet që merren për vetë ato. Advokatët ndihmojnë të tjerët të shprehin zgjedhjen dhe mendimet e tyre. Advokacia përfshin dhe vetë advokacinë. Vetë advokat është ai person që mbron dhe përfaqëson interesat dhe të drejtat e tij dhe ngre zërin për to. Si vepron një advokat? Ju dëgjon, jep akses në informacion, trajnon mbi të drejtat tuaja. Mbështet në takime me institucionet. Si mund të vetë advokoj? Kërkoj informacion dhe mëso të drejtat e tua. Përgatitu dhe bëj një plan për hapat që do marrësh. Merr pjesë në takimet e bashkisë dhe institucioneve të tjera. Fokusohu në disa çështje konkrete. Bëu pjesë e një grupi advokatësh. Vetë advokues mund të jesh edhe ti. Ti mund të bësh ndryshimin. Ti mund të bëhesh zëri atyre që kanë nevojë. Ti mund të jesh zëri jot. Mëso, guxo, reago. Bordi Kombëtar Advokues Propak fton familjarët dhe personat me aftësi të kufizuar të bëhen pjesë e rrjetit. Për më shumë informacion, na shkruani në info@dsaalbania.org.